Çdo kush kur na shen ata çifti lumtur. Ku jeni çifti lumtur? Shapo për dëni që s'po plaki. Çfarë komplimentet po na japin. Bashk edhe në ditët e pleqërisë. Un kam punu 25 vite. Si profesoreshe, si arsitare gjuhës anglese. Edhe kam qenë shumë e pasionuar mes nxënësve, shumë kom kalu mirë me nxënës, shumë i kom dash edhe shumë kanë dash, por gjuha angleze kur unë e kom fillu, ka qenë shumë interesant për fëmijët. Koha ka shku, ora mësimore ka shku për mrekulli. Është fat i madh për ne që jemi ende dytë në këtë jetë, që po vazhdojmë të jetojmë dhe i ndihmojmë njëri tjetrit edhe në punë të ndryshme që bëhen se që të dy tani jemi veç të moshuar dhe shpesh dalim bashkë, shkojmë në për lokale, shpesh shkojmë në për aktivitetet të ndryshme, sa herë të marim të kemi promovime librash, qoftë që marë pjesë unë me në ndonjë kumtes, qoftë që shkojmë kështu për të përcjellë, ato unë vazhdim shkoj me gjien dhe është rast i rrallë që të shkojmë, dhe më thonë, që të shkojmë në vetëm pate. Dhe gjithtash e din që ne si intelektual që jemi, vazhdimisht marim pjesë në këto evenimente kulturore dhe letrare që organizohen në qytetin. Bile, pardje, apo, e majtëm një promovim të librave të Faridin të Falarit, një vezëntari madhe që është diskontare, dhe unë pareqita me një kumtesë. Në tras, po shkohë së përshkak se kja ishte zanën me disa punë, nuk erët. Dhe gjitha aty me pysin, kolla e grunë, pse erë dhe pa grunë sot, se ishim su që vazhdimisht të shkohë me gjien. Mosha u bë vesh një numër, një masë parëndësishme që nuk arriti të zbus zelin e tyre për jetën. Së bashku ata vazhdojnë të kërcejnë me ritmin e zemrave, duke shijuar çdo lindje të diellit si kur të ishte e para. Unë edhe ashtu e ndi vetën shumë të re, e ndi vetën shumë të knaqër me vetë vetën, e du vetën ti me shumë edhe i pësaj vetës i me shumë, edhe vazhdimisht jam me mendime pozitive si në zemër ashtu dhe në mendime. Qëto kush kur në shenë ata qifti lumëtër, ku jeni qifti lumëtër, shapë për dëni që s'po plaki, që është komplimentet për në jafin. Për knaqen. Jetojmë po na kuptohemi se tolerojmë. Ky toleron lëvizjet e mi. Për Muhamet rrugoven dhe reagji e dushi rrugoven dashuria mbeti një sigjade pavdekshme. E thurur me fi angazhimi, e sprovuar dhe e zbukuruar me ngjyrat e qëndrueshme të përkushtimit të palëkundur.